Fjer alba po largon nga Shqipëria, zbulon qytetin ku do të jetoj në një të ardhme jo fort të largët. Fjer alba po nari duket si në një të ardhme mund të largohet nga Shqipëria, teksa moderatorja ka zbuluar në një bisedë me ndjekësit e saj në Instagram se në të ardhme në afër të sheh veten duke jetuar në Firenze, Itali. Ja çfarë tha Fjer alba në Instastory, qyteti preferuar që ke vizituar dhe pse? Ishte pyetje një ndjekësit të cilës Fjer alba i është përgjigjur duke i thënë: i preferuar i të gjithë korave është Firenze, ku dhe shoh veten duke jetuar në një të ardhme jo fort të largën, teksa duket se Firenze i përshtatet Fjer albës pasi ajo ka qef edhe pjesën e kulturës siç e ka thënë edhe në një intervistë më pashme, ndërkohë që Bjondja bukuroshe duket si kur ka marrë një kohë pushim pasi nuk dihet nëse do të përfshihet në top 100 në sezonin që niste shpejti. Sa për lidhjen e saj, ajo është tepër e lumtur dhe ka thënë se fumi se gjërat nuk mund të shkonin më mirë. Një lem tjetër ka ardhur edhe nga Monika Lubonja, që e shmendur si gjithmonë ka bërë veprimin për shtatzanin e Angelit dhe Daxit. Lajmin e pritjes së ëmbël të Angelit i janë gëzuar shumë ish-banor dhe dëshmia tyre se historia e dashurisë ka triumfuar ka kënaqur shumë kënd, por në mesin e tyre më së shumti duket se ka kënaqur aktoret Monika Lubonja. Asaj instikti të bëri diçka i doli qysh nga dita e parë. Monika nuk i qelloi përgjinin me që ishte e bindur që Angeli pret një vajzë, por sërish të ishte lumtur për zhvillimin. Madje ka vendosur të shpreh edhe hare në ndryshe si të tjerët, duke qenë se në sfidën e aventurës e ka në gjak, ajo në pushim ka sfiduar veten me një lëshim nga një rëshqitëse mjaft sfiduese në pishinën, një pluturim i shmendur për bebin tuaj, Angel the Dax, kështu diun të gëzoj për miqtë e mi, është shprehur aktoria teksa ka hedhur edhe disa foto nga hedhja e saj.